Fillimisht po e mbyllim pjesën e kampionatit botëror me panelistët dhe po nisim me parashikimet. Po nisim nga Ismeti, i cili ka thënë prej dje që nuk do t'ja huq asnjë ndeshje, dje s'e ke huq asnjë, kështu që e ke marrë fjalën, të shohim sot. Meksika, Ekuadori. Ekuadori lun shumë mirë në fazë të mbrojtjes. Shumë lojë është mirë. Po veç edhe Meksika ka lu mirë. Meksika ka lujt mirë. Meksika. Anglia, Kongo. Anglia. Edhe Belgjika, Senegali. Senegali. Senegali, Belgjika. Po. Okay. Prof. Meksika, Ekuador. Meksika. Anglia, Kongo. Anglia. Belgjika, Senegali. Belgjika. Okej. Resul, se, se në fillim, po, po, në fillim do të thosha si na në Resul. Që shtush? Trajner që gjë Unë po më duket jam 100% me profën Bylbyl njëjtë. Okej, mendon në Meksika, Ekuador, Meksika, po. Anglia, Kongo? Anglia, po. Belgjika, Senegali. Edhe Belgjika. Okej. Zonja Cana, e nderuara zonja Cana, Meksika, Ekuadori, kush fiton? Okej, Ekuadori pajtona me trajnerin që thot ka një mbrojtje të mirë, po gjithashtu e ka dhe mesfushën e mirë. Në anën tjetër e kemi Meksikën që është goxha e frikshme edhe e fortë. Unë mendoj që kjo ndeshje do të shkojë në penallti. Hajde, për hajde. Kush fiton? Kush fiton? Mjafton, po besoj kjo. Jo, mjafton kjo prognoza dhe i keni thonë që mjafton. Po pranojmë dhe këtë herë, pastaj nuk ja pranojmë, ose shtrëngohet. E vendosi zonja Gjumë, kështu, në momentet dhe po edhe na i shohim që shpi gjujnë penalti, dhe na e kemi ma të qartë tani ma tutje. Kush shpi gjujnë ma mirë, ma keq. Po, Anglia, Kongo. Anglia. Edhe Belgjika, Senegali. Hajde Senegali, po shkojmë me Senegalin. Okej. Artan, Meksika, Ekuadori? Është shumë baraz, në penalti shkon Ekuadori. Anglia, Kongo? Anglia. Edhe Belgjika, Senegali. Lojë e vështirë shkon Senegali. Senegali, okej. Me cilën panel do ta shohim Blertola në kësinor? Hmm? Më ke qitë pak në pozitë papërshtatshme Lorek, po besoj e din ti ma mirë se unë. Kupton, për sa. A është e vërtetë që nesër zyrtarizohet Gjilani? Jo. Nuk e di që ka naj plan për, për atë punë. Po, Blearti është shumë afër Gjilanit. Okej. Po nuk ka kurgjo me vulë, kështu që nuk po muj me ta jep fjalën që zyrtarizohet nesër. Çka pi pengon bre vëlla, i ndihmojna, veç folni ça. Ne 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 përfundojmë. Nuk e besoj natyre, jo. Veç folni o burr, çka ku okay. ka, ça pi pengon ti ndihmojna pak. Meksika ka atë. Nashta nashta po ngjallet Gjilani. Parafolësit e, e përmendën shumë si shkon në vazhdime kjo lojë edhe në penalltia. Mirëpo unë besoj që energjia e e e, e vendasit ashtu me qenë se Edhe janë pjesë e organizimit, besoj e favorizoj për një nuancë më të lehtë Meksikën. Anglia, Kongo? Anglia, pa dyshim besoj fitojnë. Edhe Belgjika, Senegali. Belgjika, Senegali është goxha e vështirë mu, mu prognozu, sepse Belgjika pak ekipa ju ka po. plakë edhe s'po bojnë futboll shumë, shumë mirë, megjithatë besoj se Belgjika shkon. Po. Okej. Shkojmë tash te Artani Gjuda. Artan, e kemi një lojë me aktor ku duhet zgjedhësh. Vedat Bajrami apo Osman Azemi?